Çfarë bën drejtori i teatrit? Se drejtori i teatrit sot është kamikaza të qesh. Çfarë bën ai? Ai bën këtë. E bën 3000 lek dhe gjatë javës thot 1500 lek thot. Jo. Pra ai zhvlerëson punën e aktorëve. Jo, po një sekond. Tani, a the burrat nuk flasin për ata që nuk janë këtu. Ai është në post publik dhe do të flas mjes drejt dark. Ai the kështu rresi. Jo, nuk është e vërtetë kjo, jo. Ola, afroj çfarë thosë. Për Erion Veliaj, për Edi Rau, për Lul Bashën, jo te për çdo njeri, teta, do të regjia se jep tetën. Teta, Ola, jep tetën. Nuk ka se jep. Ka me dorë. Do pra jep. Edhe një sekond, për njerëzit që mbajnë post publik të flasin me regjistrimin dhe duhet të bëjnë burrë. Ai do të thotë se mbajnë si po, po veçari live është vëlla. Kim se po bëjnë. Sa shkë edhe një herë. Po nuk ndajt njëti në përshet e ty. Po pra, atër... Drejtori teatrit kombëtar nuk është kamikazi. Jo kamikaz, jo kamikaz. Po është një nga njerëzit më të madh që drejtori... Depara, jo, ke gabim, ke gabim. Juli nuk ndajt njëti në opinion. Dhe më lejo, oke, po më lejo të sem dhe unë me ndimin tim. Po jo, mëse, e njësa unë, të gjohë... Kamar një trup... Për derisa thua diçka dhe un di diçka tjetër, po jo, atje thua mbasi ta mbaroi un më vëllai. Ka marr një trup, e cila paguaj, ta mbaroi un, e cila paguaj pa bër asnjë produksion. Cila trup? Dhe tani, aktorët e teatrit, aktorët e teatrit, e ke gabim me këtë. Janë me kontrata, nëse nuk kërkohen nga regjisori, nuk i përsëritet kontrata. Është rinovuar trupa e teatrit. Po të japim ashi përsëritet kontrata. Janë element të ri. Po të japim ashi përsëritet kontrata. Po të japim ashi përsëritet kontrata. Ka marr teatrin kombëtar me një apo dy premiera. Dhe ka qenë se mbrojtë nga të cilat 80 po s'mund ta mbrosh atë. Doja ato po s'mund ta mbrosh atë mos se punën e teatrit kombëtar. Qëllon që bën ai njerëz dhe po janë vetë faktor të teatrit kombëtar dhe aktor. Un prandaj thash se nëse i aty është edhe gjë. Po jul, atë mlyr mua të mlyr mua. Po se shoh gjendjen atë gjendja që është. A më thua ti ta kesh biletën 1500 lekë mos atë? Ku po bën të debat? E ke gabim. Si? Kjo biletë vendoset në bazë duke marr rrogën bazë të qytetarit në të gjithë e ke gabim në të gjithë shtetet e botës sa është rroga bazë jo private sa është rroga bazë 200 euro e kem Beograd rroga bazë sa është po ç'ke me Beogradin po sepse ka 50 euro biletën e atë do të shkosh në New Yorku un po të them dëgjoj cilë standarde janë pjesës tuaj standardet janë një shtet nuk mund të e di pse nuk na rritet rroga neve sepse nuk mund të nuk mund të shkojmë ne sa është biletën nëse rroga bazë është 200 dollar ne do marrim 2000 dollar më kupton. Se është një është institucion që varet nga shteti. Sa është bileta? Po pra, dhe shteti e përcakton biletën në bazë të të ardhurave të rrugës. Sa është bileta teatrit Topras? Të qytetarit. O lart, bie përgjigje, sa është bileta teatrit Topras? Është 1500 lekë. Unë nuk jam teatër të operas më bëj. Po shko pra shive sa është, se është njëti shtet pra. Është 10000 lekë. Atje nuk e bën, atje nuk e bëka sipas të ardhurave të qytetarit, kurse këtu e bëka. Po jo, se e bën ky. E bën ky se ky është kamikaz. Jo, e ke gabim, e ke gabim. Por ta shkatrur teatrin dhe për ta shëmbur sot.